Një përshëndes të gjithëve nëpërmjet 77 News, sot jemi në qytetin e Elbasanit. Lëvizja Shqipëria Re po organizon tryeza të rrumbullakëta debati në gjithë qytetet e Shqipërisë në lidhje me punësimin, arsimin, shërbimet sociale dhe për të marrë ide dhe perspektiva për vitin 2012-2021. Sot kemi ardhur në këtë qytet për të marrë zërin e qytetarëve në lidhje me këtë problematika. Le t'i ndjekim. Kisha një pyetje në lidhje me punësimin në qytetin tuaj, si shfaqet situata? Situata shumë dobët shfaqet, pa punë njerëzit, pa punë, fëmijët kam një majtë, nuk kam me qatë i ushtej, s'kam lekë, po kërkoj punë, po nuk po gjej, jam një njëri që po kërkoj punë. Ju jeni e pa punë, dhe të? Po, pa punë, pa shpi. Edhe në kërkoj një nga shteti, se më në kanë cilë shteti tu, jam nga Kuksi, në kanë cilë në Elbasan, për ti tu, kam 4 fëmijë për ti mbajtë. Edhe do më thonë kërkojnë bukat ose dojt hajnë, unë kam dalë për dalë, po nuk njëf njëri, jam e pa njoftur, edhe kërkoj punë për të ushqiu fëmin. Ndërko ju keni të lidhur ndo një asistencë? Jo, apo... si gjo, nuk pranojnë to, nuk pranojnë, jo dojnë lek me një pjallë, ja po të kem lek, kërkojnë bi 100.000 lek, albo dojnë lek me një pjallë, edhe unë lek nuk kam ku i marë që t'japë, se letër lek. Dhe çfarë mund mendoni ju se mund bëhet për ta përmirësuar këtë situatë, sidomos në lidhje me punësimin? Unë mendoj se për shumë ta ma shpejt për hatër që të vazhdoj punë për t'i ushqyer të fëmijë, se pa punë nuk ka jetë, ma kesh nuk ka. Unë dua t'ju informoj se Lëvizja Shqipëria e Re po organizon tryeza debati në përgjithë Shqipërinë për punësimin, arsimin dhe shërbime sociale. Ju si shikoni këto tryeza, kur mblidhen sigurisht qytetarë të thjeshtë dhe ngren zërin për të dhënë një zgjidhje për këtë problematika? Po, unë i shikoj me shumë rëndësi, sepse është jeta. Jetë pa punu ka, ma kishë nuk ka se ka arritur të shti. Si shfaqet situata në qytetin e Elbasanit? Pa punësimi i madhë Elbasan mahet, të rekot. Edhe njëzit janë në qikë pa punë këtu dhe qeveria nuk ka vonë asë një ndorë. Dhe bashkia punë e bashkisë nuk në lojnë dhe dalin një të jetojnë pa punë. E cita do t'ishtë atëherë thirja që keni për institucionet shtetërora apo private, për ta përmisuar gjithmonë këtë situatë? Për përmisuar të mjene pas që e shtetit që i këndorën, në të shkreti që atë parë me popi mi thjeshtë, pas që e shtetit ndorën. Shtetit thë do bëjmë këte, gënjem popi në shkret. Si e shikoni situatën përsa i përket punësimit në qytetin tuaj? Top, më keqë më s'ka. E cëra mendoni se mund bëtë për ta përmirësuar? Punë në qeveritarët, asë një tjetër, përveç qeverisë, kusht tjetër. Do të kërkonit vetëm nga institucionet shqytërora, apo dhe private, për ta përmirësuar këtë drejtë? Të gjithë duhet në ngrenë, të gjithë, po së bonë punë, të gjithë, s'ka, një individ s'ka që bonë. Si të duket sistemi arsimor në vijat të përgjithshme, a ka nevoj për përmirësime? Në fakt, mirë përgjithsisht, por normal që ka nevoj për përmirësime, sepse jemi në një nivel tullot, mesatarisht për nivelin arsimor edhe ka nevoj për përmirësime, kushtet duhen përmirësuar sepse janë vërtet të mjerueshme, me leta themi, ta pranojmë, por edhe mësuesit nuk e bën punën si të duhet, sepse ka mësues që nuk janë pare aktiv në orën mësimit, ma aktiv janë zënësit, mund të them që nxënësit shpjegojnë mësimin ndërsa mësuesit të rri. Dua t'ju informoj se Lëvizja Shqipëria e Re po organizon tryeza debati me të rinjtë nëpër qytetet e Shqipërisë kur do të flitet për punësimin, arsimin dhe çështjet sociale. Ju si shikoni këto tryeza ku ngrihet zëri i të rinjve për t'i dhënë zgjidhje problematikave? Okej, kjo është një gjë shumë e mirë, mjaft e mirë edhe mendoj se do ketë përparim në të ardhmen. Një pyetje në lidhje me sistemin arsimor. Ju si e shikoni, ka nevojë për përmirësime? E besoj se në disa anë ka shumë nevoj për përmirësime. Kushtet aty ku studioj unë janë goxha të favorshme. Ndërsa stafi, pjesa më e madhe janë goxha korrekt. Por ka dhe nga ato që besoj se duan diçka më tepër nga çka unë. Në lidhje me punësimin e të rinjve, si e shikoni situatën? Qoftë në qytetin tuaj, por edhe në pjesë të tjera. Në flas për qytetin tim, të rinjt nuk janë as pak të favorizuar për punësim. Ato pavarësisht nga dega që mbaron apo studimet apo mesatarja e gjërat të tjera si quhen që kritere bazë, gjithsesi
punësimi për të rritë është shumë shumë i ulur. Dua t'ju informoj se Lëvizja Shqipëria Re po organizon në qytetin tuaj së shpejti do të jetë javën tjetër tryez debati me të rinjtë për punësimin, arsimin dhe shërbimet sociale. Ju si shikoni këto tryeza ku mblidhen të rinjtë dhe ngrenë zërin në zgjidhje të problematikave? Besoj se është diçka e favorshme. Nëse dëgjohen tamam çfarë kam për të thënë, mund ta bëjnë. Si shikoni situatën e punësimit në qytetin tuaj? A mos e pyet gjithë pa punë. Kam 3 çuna të 3 pa punë. Goca me shkollë me arsim të lartë pa punë. Quni po më arsim të platë për punë, dy janë pa punë farë, janë me vetëm 8 vjeçare. Ju, çfarë do të kërkonit, qoftë ju apo fëmijët tuaj, a e kanë ngritur zërin për ta zgjidhur këtë problematikë? Ku nuk kemi shku? Kë zëra punës po, këtë gjitha ne po. Nuk ka punë, s'ka thë, vetë punëso. Qërë do të kërkonit atyre nga institucionet shtetërora apo private për ta përmirësuar këtë situatë? Punësimin! Punësohen gjithë të rinjtë, mirë neve ma që kemi kaq vjet që ne lëm pa punë, po të rinjtë po. Po s'punove, nuk e të ndot. E ajë sot të të rrinë me mu bashkë, me invaliditetin e tim shoqi. Ku gjenë i ditë e punë, a punojnë. Kur zjenë në rrinë, e po kjo nuk e të ndot këshu. Si e shikoni situatën e punësimit të të rinjve në qytetin Elbasanit? Së di shumë e vështirë dhe s'ka shumë punë. Sa do të kërkonit nga institucionet për kace, qoftë ato shëtërora apo private për ta përmirësuar këtë situatë? Së di, vende pune, më shumë të ketë punë se sa vinë vërdalë njerëzit, së di. Dua t'ju informoj se Lëvizja Shqipëria Re po organizon tryeza debati me të rinjtë, Elbasani do të jetë qyteti radhës, ku hidhen ide mbi punësimin, arsimin dhe shërbimet sociale. Ju si shikoni këto tryeza ku ngrihet zëri të rinjve për t'i dhënë zgjidhje problematikave? Ndoshta do bëhet më mirë. Qofse da e zgjidhin, më mirë da ishte. Si e shikoni situatën e punësimit në qytetin e Elbasanit, përsa e përket të rinjve? Ashe, unë personalisht vetë jam në punë, po përgjësi ka të pa punë, shumë, felqëri në për lokale e rrugë. Edhe që mund bëtë për ta përmirësuar këtë situatë? Ashe, e të punë du t'i zgjidhë qeveria, këtë gjënë me në reformave gjënëve që mund t'hapë për punën, edhe që atje. Unë duhet të informoj se Lëvizja Shqipëria Re po organizon tryeza debati me të rinjtë në qytete të ndryshme të Shqipërisë, Elbasani dhe Tiranës, ku diskutohet mbi punësimin, arsimin dhe shërbimet sociale. Edhe nga këto të rinj merrin ide dhe perspektiva për vitin 2012-2021. Ju vetë i rinj të qytetit, si e shikoni këto tryeza ku mblidhen të rinjtë dhe ngrenë zërin për të zgjidhur problematikat? Po shumë mirë, më vjen çka e mirë është. Si e shikoni sistemin arsimor në Shqipëri, a ka vend për përmirësime? Po patjetër që ka vend për përmirësime. Sistemi arsimor është i mirë, mund të themi, por mund të bëhet edhe më mirë. Cilat janë ato pjesë ku ju vetë do kishit nevojë që të bën përmirësime, përse përket kushteve apo edhe stafit pedagogjik? Për stafin pedagogjik mund të them që është i mirë cilësor, ndërsa për kushtet pak a shumë edhe mund të rregullohen edhe më mirë. Ndërkohë si e shikoni situatën e punësimit në qytetin Elbasanit, përse përket të rinjve? Situata punësimit është shumë keq. Ne ditë për ditë shohim që shumë të rinj mbarojnë shkollën por nuk kanë vend për punësim. Dhe çfarë do të kërkonit nga institucionet përkatëse për ta ndryshuar këtë situatë? Po tani hapin e vendeve të reja, ne po mbarojmë shkollën, por nuk e di gjithë ata që vazhdojnë shkollën, nuk e di se ku do shkojnë sepse s'ka, këto janë kushtet tona, ka që janë vëndet e punës, por më hapjën e vëndet e vetërejët e punës, se di. Ndërko, duhet të informoj se Lëvizja Shqipëria Re po organizon në qytetet e Shqipëris, Elbasanit do tjeti radhës tryeza debati me të rinë, ku flitë për punësimin, arsimin dhe shërbimet sociale. Ju si shikori këto tryeza, ku mblidhen të rinë dhe ngrën zërin në zgjidhje të problematikave? Kjo është diçka shumë e mirë. Vetëmja mundësi ku të rinë kanë të drejtën për të folur, për të dhënë mendimet e veta dhe pse jo për ta përmirësuar akoma më shumë.